Ta qifsha votën pjetë. O qi motrën tënde, o qiri mundi. Jo fol kështu, o qi fisi tanë, motër ku e ke, gruan. Ah, rotë të fisere. O qi rotë, o. Pusho. Jo qa me, o qiri mundi. Pusho se qiva motrën. Pusho se qiva motrën, pusho rë O qi motër ty, o e qi. Pusho se do të qirëm të të vrit vrasë, or pidhopsh. Po, Marr telefon tani, marr telefon tani, vin tani dy sekonda aty. Rimi. Rimi dhe. Mirë, dakord, do rimi. Rimi. Mirë. Ma shkarin ti dhe ata. Ma shkarin ti. Të aty e do të qiro diamanti, po edhe do të vrasin. E qa është? Është ti karin goj, pastaj voj, më fal, se bëj më, ja, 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 se bëj më, ja, shaj me, ja, këshuri, kam parë videon tënde, ora qirë, në qaj e ti, në kapi njeri ty, në kapi e angri, në qaj, e, e, bëj me, O je kështu, je bëj me! Voj Bruce Lee-u, je bëj me! A, bëfshje! A, bëfshje! Pusho se po bje çanga se të qiva ro, pusho. A, be kështu! A, a, kapi njeri ty! A, qiu rot ty pasaj! Qa shan Bruce Lee-u? A, a ri mirë! E shikon të fus, ta fus të pyta, të pyta do ta fus. Po fus karin tim bythën tënde, roj qe. Je e smur. Ti e smurë me ndorë, e qe. Të mirë një djali se gjuna të e ta qënë të çmendimi numër 5, panjolli po, numër 5. Ti e çmendu, ikë mo, ikë. Do vesh në Vlorë, në Vlorë. Ikë ti e Vlorë, ikë, ikë, ti e çmendur për vete. Panjolli numër 5, ju bëj thirrje të shkojë. Po, ti e çmendur vetë, ore qirë. Ti e çmendur vetë. Do vdesësh sot qifsha rob, do vdesësh. Po qi rob, vdesësh karin tim në gojë. Do të vras vdesësh karin në gojë. Me këtë hajde, hajde, na kari, na kari, na, na. A më të qifsha rob. Karin në gojë, ore qi. Kalo të se do të qifsha. Karin në gojë. Kalo të karin në gojë, ore qi ti mudi. Kalo të qifsha. Do ta fut shishen e shampanjës më pirë, byth. Do ta çaj pirdhin, byth. O qi ty fus karin goj ty ore qi. Fus e karin mirë por o qiri mund. O kari mundi. O kishmi mund. O pusho ti ore. O memec. O ti e memec ore qi. O smur. O e smur që pit kuqe. Ti e zhduku. E zhduku qi gjyshe nit. Gjyshe tate ku e ke? Bje se kam fiksim Po shi gjyshen time, gjyshja ime ka vdekur. Gjyshja ime ka vdekur. E? Ka vajtë zoti lartë. Jo, jo. Shi gjyshen tënde. Është gjysh. Ora qiri mundi. O kari mundi. Ti do kari. O ti marrësh kari. Marr kështu kari. Bla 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 bla. Marr kokën kështu veshi. Va va va. O kar. O qir. O përsëri. O s'kari ngoj, o qir. O kur. O sa kari mundi. Pusho se të qiva motër. O qi motër tënde fis. O kar.